Lumi i lanës po rehabilitohet në pjesën e poshtme të tij, pikërisht në pjesën që përshkon unazën e re. Ndërhyrjet po bëhen paralelisht me transformimin e bllokut të vanimit në njësinë 7. Kryebashkiaku Erjon Veliaj, gjatë inspektimit të punimeve, u shpreh se investimi do të rrisë vlerën e pronave në zonë. Ishte thjesht një punë që duhej bërë, edhe më vjen mirë që u bë me cilësi. Njësia 7 do të përjetojë në këtë mandat disa ndërhyrje që janë masive, kur vjen puna e rehabilitimit të lanës. Gjalla vdekur do bëhet, astiri, unazare gjalla vdekur do bëhet, ne nuk mund lejojmë minoranca të zhurmshme që bllokojnë një lagje, një mahall të tërë nga aksesi në rrugë, nga aksesi në ekonomi, nga aksesi në zhvillim. Kështu që këto janë dy projekte të stërmëdha. Ndërkohë, Velia deklaroi se punimet në segmentin e unazës së re e në zonën e astirit nuk mund të ndalen nga 30 zhurma gjinjë. Njëkohësisht do të vazhdojmë edhe me punimet e unazës madhe tek astiri, kush ka pronë do të marrë lekët. Kush s'ka pronë, po ka nevojë për strehim, do marrë strehim, po nuk mund bllokohet nga 30 zhurmaxhi, projekti më i rëndësishëm i Tiranës për t'i dhënë frymarrje sidomos në si shtat. Velia i premtoi se me buxhetin e bashkisë për mandatin e dytë do të nisë vrullshëm projekti ndërhyrjes në 100 lagje.